Shokët hedhin dhëndri në ajer, por s'munden të presin, thyën shtyllën kurizore. Një dhëndër ka thyër shtyllën kurizore në dasmën e ti, pas të hodhën në ajer si një gjest tradicional në Rumani. Momentit të mërshëm u kap nga kamera në një video që të rgonë nusën duke kërcyër e lumëtur vetëm disa sekonda para aksidentit të burri të ri, Lidhjo Filimon, Pas e hodhën disa herë dhe në ajer, shokot nuk mundën në një moment që të ambajnë dhe përpasoj të rdjet e një vjeqari u përplas në tokë. Dhe mori dëmtime serioze dhe u dërguan me urgjens në spital, incidentin dodi në një dasëm në Rumanit të premte në mbrëmje në salën e njareve Kastelo në vend pushim Bajle Felix. Doktoresha Lucia Danja tha për mediat venda se e se Filimon kishtë e thyrë shtyllën kurizore, duke shtuar Progresi i ti tij duket pak i favorshëm. Ai është shtruar në repartin neurokirurgjisë dhe javën e ardhshme do t'i nënshtrohet testeve të mëtejshme, ka thënë ajo. Filimon me sa duket nuk e ka përjashtuar mundësinë për të paditur miqtë e tij për shkaktimin e plagosjes së rënd, duke thënë nga shtrati i spitalit, un kam kontaktuar me një avokat, por ende jam duke marr parasysh se çfarë do të bëj. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.